sinceriteti ka disa domethënje, të cilat siç kanë nënvizuar dietarët janë të ndryshme në formulime, por që të cilat pajtohen, përputhen, bashkohen në atë se me sinqeritet ose el ikhlas në gjuhën arabe synohet zhveshja e njerëzit nga çdo gjë tjetër përveç Allahut te bareke o taala dhe dedikimi i adhurimit dhe lutjes vetëm për Allahun te bareke o taala Me që thëtë ne do të përmendim disa prej definicioneve sa për të ilustruar rastin. Njeri prej djetarve i quajtur me emrin El Aiz ibn Salam ka thënë kësisaj. Sinceriteti është që të kryej adhurimin sincerisht vetëm për Allahun të bareke wa ta'ala. Duke mos synuar nga njerëzit, në njërën anë respektin dhe nderin, si dhe duke mos synuar në anën tjetër përfitimin e ndonjë të mirë nga kjo bot apo ruajtjen nga ndonjë rrezik ose dëm i kësaj bote. Pra, me sinqeritet sipas këtij dietarit të madh, synojmë që ne të shkrihemi në përkushtimin ton vetëm për Allahun të bareke wa dhe me fejnë ton, me punën ton, me adhurimet tonë, ne të mos kërkojmë që njerëzit në respektojnë, mos kërkojmë që njerëzit në nderojnë, që njerëzit të ngritën për ty në këmë, që njerëzit të aleshojnë ulesen, ose që ti me rastin e shkuarës në do një vend, të parfitash në do një interes vetëm pëse dalohës si adhurues ose që të kursehesh nga ndonjë nga ndonjë elit që mund të ndodh njerëzve vetëm pse i je i till. Pra që ti me adhurimin tënd, me lutjet tua të synosh vetëm Allahun te bareke u taala. Sinqeriteti është e kundërta e e, e, polite, e politeizmit e, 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 e idhujtarisë e shirkut